Në atë që është vlerësuar si studimi më i madh në botë për sa I përket gjumit, sasia e tepër dhe e vogël e gjumit mund ta dëmtojë trurin tuaj. Studimi në fjalë ka përfshirë më shumë se 40.000 njerëz nga anë mban bota për ta kompletuar një anketim online dhe një seri të testimeve të aftësive mendore siç është arsyeja, kujtesa dhe aftësitë verbale. Ata të cilët flenë mesatari 7 deri në 8 orë brenda natës, kanë pasur rezultate më të mira se sa ata që kanë fjetur më pak ose më shumë. Ndërkaq rreth gjysma e pjesëmarrësve të studimit kanë deklaruar se kryesisht flenë më pak se 6.3 orë gjumë brenda natës. Ulumtuesit kanë zbuluar disa gjëra interesante nga ky studim. Shumica e njerëzve të cilët flenë 4 orë ose më pak performojnë sikur të ishin pothuajse 9 vjeçar. Për sa I përket logjikës dhe aftësive verbale, këto janë dy prej aftësive mendore që ndikohen më së shumti nga gjumi, ku memoria e fatshkurtër nuk është se ndikohet aq shumë nga gjumi.